A je konë ushtar në luftë? Veteran ushtar jo që kërë që jam era mine, ku kërë shtë për rreth të A ke menu që të vjen dita kështu, mas luftës ajo? Se kom besu. Po në rekreacisë, hotel me 5 kom lanë 1800 marka rrogë kom lanë në Dubrovnik. Zoti të shpërbleft Po, për çdo sot po luajnë me, po luajnë me kontributorin. Me kam po jeton 50? Jam me gërgu, Aha. po, me 5 fëmijë. Për momente veç të sallon e kem, edhe që në kuzhinë, shtëpia është e ujë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi, mërgimtarit timi në Fushë Kosovë. Kemi ardhur me e vizitu një familje 6 anëtarëshe. Po shkojmë na pjapëm nderën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po e ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë ndihmë e mos me harru. Zarfi i mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rretën me dashuri. Ndihmo, dhura, ndërto me zemër. Mirë mëngjes. Si je? A je mirë? Qa po ban? Kena dalë me ta qelë derën pak. Qysh e ki emnin? Pajazit Kurtaj. Pajazit? Kurtaj. Kurtaj. Po. Sa vjet i Pajazit? 65 sot. 65 sot? Sot 65. A, këtë pas ke dalë penzion, a? Po, kam pensionin e veteranëve, po s'ma A, veteranëve? Veteranëve, po. A je konë ushtar në luftë? Veteranëve ushtar jo që kërë që jam era mine, ku kërë shtë për rreth të A, Zoti të shpërbleft për kontributin që ke dhënë. Në cilën brigadë je konë? 113 me Krasniqi. 113 E kam me bërë operacionin Krasniqi. në Shmajt. Aha. Po çfarë më? A operacion e pas e bo? Kur? Kur e ke bo? E kam bërë më 24 korrik vitin kalum, po Ke rim pas pas penal. problem me shikima? Ka hup krejt syni, se është nima me ishit, më ka dëmtu syni, ka hup syni. Apo? E tash se jam vetëm qështu, Aha. Dhimë, po kam shumë i kam thonë mjekëve me ma hik, po s'u ma hikin, se veç mos kam dhimë. Po. Po kam dhimë, po as po kam buxhet me shku me nga mas. Me kam po jeton 50? Jam me gërgu, Aha. po, me 5 fëmijë. 5 fëmijë. Që kene malla kam martu, Aha. tash jam këtu me 5 fëmijë e me gërgu. Po. Çfarë moshe kanë fëmijë atëherë? Po, qika e dyta i ka 20 që tash, Aha. e të tjerë jam në shkollë. Në shkollë. Po. Apo mundesh me shkollu ajo? Valla me zjarë të qysh, po Me sa truk veteranit, a? me rrugë. Sa për merr? Marrë 200 euro, po 200. Po në isha në e fameneve, si dhimë të asinit, ma humpi punën, më dha do i lonë sekundër dhimtës. Aha. Ato më kanë qitë në gjëmë, më largun. Se Kjo shtëpia është e me jote? qëre jam 150 euro kam A punë. s'është shtëpia jote, a? Jo, s'është. Me qëra. Me qëra, jo. Aha. 150 euro punë, rrim, ujë, internet, po si azez, me me gjithë po e dalë. Po, me hangër me pija, po keni bile. Wallahi, po, faleminderit, s'ka pak. Po në luaj dukur dikush. Aha. Po herë, po. po A na- për ndihmon e kush rregullisht, a veç Jo, kështu po, ndonjëherë? veç Hava, kërkon e Bajram, Bajram Ramazan. Ramazan, qëtu, sa nëse ju. Drua ke bo për dimër, për shoqe të. Po, në dhona me hëvro kështu, Aha. po në dhona 14, po, E që sa vjet jeni të jetu këtu? që tri. Që të kujt një më herët? Në bri jam po, vetë 7, Në me bri Dërnasit atë Skënderaj. Drenasin, me 170 euro, vetë 7, parë, po, kur gjithë se që. A shtëpi tanën s'ke pas asnjëherë, a? Jo, shpi, kam një shpi atje, po, vetë 7, me 170 euro, hajt jeton, më ish. Ku, Ah, do la thash puna punës, të shë mos po bëjnë e sen. Po. Po, lua, ja, 3 vjetë, Qa ke punu? në rojë dhe shtu. A në roje? Në rojë, po, lua, po, Aha. ma hupi, dhimë ma hupi. Po. Se më erdhën në zanën, se që pasit kohë në gjëmë, dhe më largu këtë punë për herë. Zoti një mufte. Për çka keni nevojë më shumë? 50. Valla, tash unë jam keq veç të shyni, Aha. jam për banesë jam keq, shumë keq jam. Po. A, Për gjithçka jam, Kjo shtëpia e plotëson kushtet, ë? A është e jo, mirë? se është e ftohtë. E ftohtë. Shumë e ftohtë. Ah, Shumë e ftohtë, mërë dhe një një të valla. po. Mërë dhe një se s'ka i Fëmija çfarë klase janë? E më dhe e ka dhe si vjetë e ka tekniki me njërave, Po. që kene vogël e kam në shkollë dizajnit atje, e tjetën e kam në klasë Në më thonë 5 qika i paske. tjetër. Ja, tri qika dy djem. A 3 qika dy djanë. Tri qika dy djem. A, Djalin e vogël e kam në klasë tjetër. Te rujt Zoti. Faleminderit. Ja. Faleminderit shumë. Qa Ta shok të luftës, apo vinë me ta qel derën ajra, jo? Valla, e Atë kanë harru këtë. pak kapit ju si. Pak. Se tash gjithë se cili janë shka përdjen të na onë. Ja. Po, po takohen me ta shpesh herë që kam respekt. Unë të ta, po edhe ata ndaj me e kanë, po Po. edhe ata i kanë hollet e veta. Sa vjet i ke pas në luftë? 38. 38. 38. A ke menu që të vjen dita kështu, mas luftës ajo? Se kom besu se që kur kam. Hotel me pensione. Krazi. Dobro, ne që kam dokumentat. Aha. Hotel me pensione kam la, jam ardhë, ne vetëm nga në burgos, 97-ën, shkit, për mm -hmm. 95-ën, në 97-ën, Federata Jugoslave, a? Po. Banor i Kroacisë, hotel me pension kam lanë 1800 marka rrogë kam lanë në Dubrovnik. Zoti të shpërbleft. Po. Për çdo kontribut. Sot po luajnë me po luajnë me kontributorin disa ditë. Vërtet është, fatkeqësisht, fatkeqësisht. Po. Fatkeqësisht është ajo. Po inshallah po më bë mirë. Po më keq vesi. Për neve s'po e ngosht. Ma hiç, u kry lufta, kush po mos për ashtu të rrezikës. Ka më më mirë inshallah me emër të Zotit. Se ajo tash po bash po më. Aman që ta më na çel. Faleminderit. Faleminderit. Ishte janë 300 euro janë prej mërgimtarëve. Faleminderit Zoti shpërbleft. Amin. Edhe me hongër me pi ju kemi ble. Faleminderit. E inshallah s'kena me të harru tash e mas. Faleminderit. Përqafoj njerën e për kontributin që ke dhënë. Zoti shpërbleft. E Inshallah shihim për mirë. A di numrin e telefonit për mesh? Po. Tandin, a thu? Po. 049 558 509. 558 509. 049 558 509. Në rregull. Zoti të ndihmoftë. Po, e di dhe të ndërtimit të kartelës. Për mesh i di atë. Mashallah. Më maj men numra shumë. Aha. Hala kam memorien kthjellt. Po. Hala s'më ka memoria. Po, s'po vlejnë ato sene të, të na sot. Mm. Sot veç a ki, din diçka, s'ki, s'din kurgjë. Do me thonë ti ke ke konë në Kroaci? Po. Gjatë kohës luftës je kthy tani? Po, jam kthy. Jam konë mjeshtër e unë, me një shëptamin, e të nëshin, atë që konë më pas la dekun, ata kanë rrejmë, unë kanë shumë bëngë. Qa me bo? Zoti të rujtë. A po jenë mana, ka dhe pak shpinë që është? Në, të afroj ushqime direkte. Për momente veç të sallon e kem, edhe që në kuzhinë, shpia është e uja, nalt them se fotografon ai sot i shtëpisë. Po. Qëto në kuzhinë e kemi. Në që të dyja? Po, që të dyja, që të. Po, po, që të Me një pension, nëse të kallzoj kemi një pension veteran. Po, e tregova ju, e tregova ju. Që më bërë. Edhe ko vlla, po më që. Edhe vlla, po ka po ma këtë timin, kush të rënë për timin s'më ka prapë. Ditën mirë, faleminderit. Haj. Zoti është faleminderit, faleminderit.